Heqja e lejes për ndërtimin e tecit në Korçë që është e parevokueshme dhe teci nuk do të ndërtohet kur. Kështu ka deklaruar Ministri Turizmi dhe Mjedisit Blendi Klosi, gjatë aksionit Krijo Oksigjenin Tënd në pyjet e kolonjës. Jemi këtu bashku me kryetarin e bashkisë Korçës, mbas një diskutimi gjatë që kemi bërë dhe me banorët e zonës për tecin me avull në qytetin e Korçës dhe mendoj që pezullimi dhe mendoj që revokimi i përhershëm dhe i plot dhe i pakthyeshëm nga Ministria e Mjedisit ka qenë një veprim krejtësisht i denjë nga pikpamja inxhinierike, pasi ekspertët arritën të kuptonin që nuk kishte mundësi që në afër qytetit ne të kishim një tet stil, pasi krijonte shumë problematika mjedisore për qytetin, por po ashtu pamë dhe opinionin e qytetarëve, cilët janë shumë të tepërt në mbrojtjen e natyrës, gjelbërimit dhe shumë larg ndërtime të tilla pranë qyteteve. Ai tet pranë qytetit Korçës nuk do të bëhet asnjëherë. Kryetari Bashkisë së Korçës Sotir Aq Filo vlerësoi vendimin e ministrit Klosi për të ndaluar ndërtimin e tecit në afërsi të qytetit të Korçës pas kërkesës së bashkisë për të mos dhënë pëlqimin për lejen mjedisore. Filo ka ritheksuar se vendimi është i pakthyeshëm. Unë dëshiroj të falenderoj qeverinë shqiptare dhe ministrin e mjedisit për reagimin e shpejtë dhe pozitiv që patën ndaj kërkesës të Bashkisë së Korçës për mosdhënien e lejes për ndërtimin e tecit në afërsi të qytetit të Korçës. Ishte një projekt për cilën ne si bashki e kemi shprehur qëndrimin tonë në vazhdimësi, projekt i cilën në pozicionin ku ishte propozuar dhe me masat që parashikonte, cënonte nga ana mjedisore qytetin e Korçës. Korça është një qytet e cili ka në fokusin e tij turizmin, zhvillimin turistik dhe ky tec në pozicionin e propozuar ne besojmë se e cënonte këtë perspektivë turistike të qytetit tonë. Ministri Klosi dhe kryetari bashkisë Sotir Aq Filo e kanë dhënë këtë deklaratë gjatë mbjelljes së më shumë se 200 pemëve, akace dhe pisha në zonën e Ersekës, Kmenxënës, kryetarin e bashkisë së Kolonjës dhe prefektin e qarkut të Korçës. Pylli orbital do të prodhojë vetëm oksigjen, por njëkohësisht ekonomi, punësim dhe mirëqenie për qytetin e Ersekës.